Tash e 12 dit banorët e disa fshatrave të Gollakut kanë mbetur në terr. Pas mungesës së energjisë elektrike, banorëve të fshatit prapashtitës së Prishtinës, kjo gjendje u ka shkaktuar dëme të shumta. Ata thonë se kanë telefonuar Kecin, por nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Dilla njavë, unalë, mund nuk ka pas deri dje që kanë shu që atje, e këtu kemi lajmru o sëtë, ja po pramë, pe ures 6, 8-9, kur si kemi nalë telefonat të thirë, po vim, s'po vim. 12 ditë forës ka pas energji elektrike, dje kanë shu një pjesë, apet ko prishe për shesh një dhe vetë telat në përtuk, o rëzik për shtaz, o rëzik për njerëz, o shtë rëzik për kretë pasuria, që kanë pas njerëzit në për friza, në për senet. Na gjithë verën punojmë për dhimën, dhimën do të me gjuhë shkako i rrimës, do të me gjuhë krejtë senet. Vesë thëtë nuk kam qesin rjetë, nuk janë menazjerë këtu, nuk jemi edhe, e lonë që shtu, në zjo. Ata kanë të reguar edhe për rëzimin e një shtylle elektrike, e cila për rezikon jetët të tyre. Këtë e në kalbë edhe akle i karonua, këtë që të se kemi pa, nësi si mi dalë këtu, vështë të e poshtë e kemi kontrolu pramë natën, sa të nej këmë thanë djale dele këqëre më sërzu shtylla kryesore ka që ka aja, kur dele e pa, që edhe që të ke gjigja, edhe i ka thirë ata, i ka thirë kekun, i ka thirë qender, i ka thirë edhe policini, i ka thirë edhe kërkush s'ka ardhë. Ndërkas zëdhën se i kecit, Viktor Bozhala ka muhuar këtë. Si pas ti, fshati prapashtitës është i furnizuar me energji elektrike, por mund të ketë probleme për shkak të mbingarkesave. Nuk kemi konsumator që është 10 ditë parim, disa konsumator si pasoj e mbingarkesave, pra ngrojes masive me energji elektrike, janë duke kryu mbingarkesa, dhe si pasoj e këtëre mbingarkesave, po kryuhet në ndë një rast dë një munges faze, mirë po nuk janë pa energji elektrike. Do të sigurisht që ne do të reagojmë edhe aty dhe do të evitojmë se cilën situatë, mirë po rrethonat janë të tilla. Banorët të kësaj zone kanë hedhur poshtë këtë deklaratë e ti, duke thënë se ata po përballen ende me këtë gjendje. Që këtojnë të vërteta se ne nuk dim të gënjim, e kalëgjëm të vërtetën, e për të vërtetën, për hirë të vërtetës keni arë dhe ju që në venin e nxarjes. Këtojnë dëshmi i faktet të gjalla. Banorët presin zgjidhje sa më të shpejtë të problemit.